Një për zjarë në palatin të kërë. Pare të orës 7, shikoj e njerëzit që po shikoj një letë, në katëret. Dhe u dora kurios, të ndalë jashtë, shikoj të në. Në gjithëm katëret, shikoj 4 fëmija të shtëri, që ishën asë miksu. Sriva të erë një zora, të flasë është diçka e kotë, që mund jenë dëndu të rehyri, të flasë më tepër është diçka e kotë. Realitetin, sa shpet kanë erë dhe sa shpet po e fikin, urdoj jako e kejtë. Letë realitetin. Të kërë është dirë që nësë njerëzit e i kam zirë në shqelma. Qika mojë, qika era demokraci i po. Njëzit se katra. Të kërë në pasirë për lefë që të shumë që ty. Ma se që ke për shumë të një. Se me qenë të atyja të hanë presionit. Vedete canal. Se t'i kë shpia. Kërë në ndrysht t'i kë shtu mund komplet të ati tretë. Nuk ka asë i zjo mena, ka o komplet tavanin, tokje në t'i kë gjithë të ati tretë. I lutëm shtetit në nimoj, kusht këtë mundësi të më në nimoj të nimoj, se në nuk kemi të më shku. Ju nga sa veta përdojnë si familje? Unë janë veti pesti. Nuk kam tre, kalamaj, kam gjurënë. Në momentin e zjarët, ndojnë një i në shpi? Kam qenë fëmijë të kam darë për jashtë. Dhe të kam lejë mund telefonë. Në Shkago i zjarët, që këtë ndojnë zjarët? Në këtë di, po me ndë se ka qenë një shkëndinë e këtë, në këtë di. Jo nda shpia i në. Tirana të të dhe.